Brenda 15 shkurtit, ushtarakët e liruar presin përgjigjën nga qeveria për shblokimin e statusit të ushtarakut. Në të kundërt, ata do hidhe në grev. Majko se kam bajtu premtimin në shprejo para gazetarve kreo ushtarakëve të liruar së dy kroj. Ushtarakët e liruar kanë fajsuar ministrat Ajdaraga dhe Koqi dhe kanë patitur qeverin në gjukat. Ata kërkojnë pension të parakoshën për bura që kanë 15 vjetë punë dhe për gratë që kanë 12 vjetë punë në ushtri. 250 milion të dhëna ka qeveria, shprejo kroj, nuk dalin për 13.000 ushtarakët e liruar.